Zgjodhi gjirokastrën për të kryer praktikën profesionale. Ky është Martini nga Spanja, që për rreth 2 muaj do të jetë në drejtimin e punonjësve të sektorit IT-s në Universitetin e Qremçabej. Si një nga arsyet që ai veçon pse zgjodhi qytetin e Gurt, është bukuria që ofron së bashku me traditën, historinë dhe kulturën. Porque un amigo vino lo que son hacer el Erasmus. Ma sugjeruan miqtë e mi që kanë qenë më parë këtu, në kuadër të programit Erasmus. Dhe vërtet ja vlen, është një qytet i manitshëm që ja vlen ta vizitosh. Do mundohem ta shijoj deri në fund të gushtit. Ka njerëz të mirë, të komunikueshëm, të bëjnë të ndihesh komod. Kjo periudhë e qëndrimit këtu do më shërbej edhe për përmirësimin e anglishtes. Departamento de TI o de IT, conforme lo quieras decir. Ky vit akademik mund të quhet ndryshe edhe viti studentëve spanjoll në Gjirokastër. Së bashku me Martinin, shkon në 6 numri i të rinjve të ardhur nga universitetet spanjolle që bashkunojnë me Universitetin e Qremçabej për programet e mobilitetit. Para rreth një muaj kanë përfunduar praktikën e tyre 5 student të profilit ekonomik dhe të turizmit, ndërsa tani, aktualisht kemi në universitet një student të profilit IT i cili do të kryej praktikën e tij mësimore për rreth 2 muaj këtu në sektorin IT-s. Pra do të jenë specialistët e sektorit të IT-s, ata që do të kujdesen për t'i dhënë Martinit, studentit, disa detyra që lidhen me fushën e tij të studimit dhe që ta ndihmojnë atë për t'u specializuar në fushën e tij. Universiteti e Qremçabej së fundi ka fituar certifikatën charter nga programi Erasmus, që jep mundësinë të aplikoj për të thithur fonde për mobilitete deri në vitin 2027. Në këtë mënyrë, pritet rritet edhe numri shkëmbimeve si për stafin dhe për studentët.